Protestues të shumtë marshuan drejt Gjykatës Supreme mëngjesin e së hënës në Washington duke kërkuar mosplotësimin e saj para zgjedhjeve. Protesta vjen teksa njerëzit vazhdojnë të vajtojnë ndarjen nga jeta të gjyqtares Ruth Bader Ginsburg. Vdekja e saj I dha energji fushatës elektorale të zgjedhjeve të nëntorit, duke I dhënë stimuj bazës konservatore të presidentit Donald Trump dhe njëkohësisht duke komplikuar betejën për kontrollin e Senatit. Gjatë një mitingu në Karolinën e Veriut për para thirrjeve plotësoni vakancat, presidenti Donald Trump deklaroi se do ta propozonte zëvendësuesin këtë javë dhe se do të ishte një grua. Trump dhe kreu I republikanëve në Senat, Mitch McConnell, kanë të gjithë kohën për të organizuar votimin. Ndërsa zgjedhjet janë më 3 nëntor, Kongresi I ri nuk do të betohet për para 3 janarit, me fituesin e garës presidenciale që do të inaugurohet në 20 janar.